Quinn YouTubera, Quinn Gamer, am Start në Game Cost TV, unë jo me si jena të lujt lojnë The Last of Us, net fundit, ju që më kini këqyrë prej fillimit e kini posten së një trash, i kum lujt një 3-4 epizode edhe kum dërprej, që atëhere i mërshim diku 200 viewsa në mrenda dite, edhe si gjeth i ka pëlqyj gëtoja, qështu që kum vazhdu me gëto, nëse kum kohë, e gjoj kohën, du me thonë, me që fundin kësaj lojës edhe Resident Evil shtachit mi a që fundin edhe na po vazhdojmë që tu që kjo është lojë te premier me zombi, unë jëmë që kjo qika edhe që aso e thiri Mijja në telefon tha Dang it. I ku forgot është baba e kjo u qupi gjumi tashin ato e lyp krej qyteti ku mu mbush me zombi mu s'po mvym kjo një herë. Na duhet me dal nga pak që tu që loja është shumë e fail, një prej lojnave më të mira që kum lujt une këtu në PlayStation The Last of Us. Këtu këtë lojë nuk ka në Xbox. Sheri edhe kësaj lojës edhe Uncharted serialeve une e kum ble ma shumë ti 400 se më pëlqenjë që ato lojna që kjo edhe ajo Uncharted edhe që kjo qika tash jom që tu përgjum shumë edhe kështu jom përgjum shumë edhe Where the heck are you? Edhe kështu në loj That's nearby. Unë i kom një 5 epizoda këtu po dej sa i gjeni qështu që që një epizod këtu e boj matë gotë oh! Kërsiti diqka qështu Kërsi ti diqka Dash Sa është babja ty Më su mundot ti Që është bën me nga pak une këtu Kini me pa edhe vet Që ka përna pret këtu Pritë një nesër Challenge Challenge me top i kombo 2 bira I kombo 2 bira në Oho Në Iverica dhe që aty duhet me shti topin There's his phone Telefoni babit Amo që e ka bëna e mirë Where the hell are you? Ik Call me on my way 8.15 du me thonë para Që 8.15 2.15 Edhe 2.8 2.11 Që ta shë pas ka që mesajin Këtu qyteti ko mu bo budal krejt me zombi Ha, e mbyti dikur zombin Ha, që guma kje Kjo është remastered Kom lujtu në PlayStation 3 Po nuk krasot grafika në PlayStation 3 edhe këtu Qerë kje Here you are Sarah, are you okay? Yeah Does anyone come in here? A be Gjeraltina? No, Mose Gjeraltin Don't go near the doors, just Më shko tha që aty të dera Dad, you're kind of freaking me out. Një prej muzikave më të forta i ka që kjo loja. Something right with them. I think they're sick. Kind of sick. Ha. Jesus. Jimmy? Dad? Honey, come here. Come here. Jimmy. Jimmy, stay back. Jimmy, I am warning you. Mete. Hu, ku që akum ju bëzë zombive? Këtu edhe njerës do të mi vronë. Sarah. I saw him this morning. Jimmy, there is something bad going on. And you've got to get out of here. Do you understand me? Dhe qka kesh po ndodh na duhet me ik pishtujt, apo kupton? Had, et, et. Et se mloj pak më pysh. Where the hell you been? You have any idea what's going on out there? I got some notion. Holy shit. You got blood all over you. Ki gjak ta gjithë ka në trup. Just please go. A pigron vla, a s'pigron se... Unë e muj me këqyrë që shtu që e mbas... Kuje, që e ka bon e Emir ojgj... Që e ka bon ojgja Emir, pështona pe këtyn me zombive se diqem... To njën t'u ik tash... Aha... Që t'u bo gati njerëzit me ikej... Army's put up roadblocks on the highway.
Edhe një herë me thonë se që kjo është në një prej lojnave që më ka pëlqy ma shumë ti, që policia. They say how many are dead? Probably a lot. Found this one family all mangled inside their house. Tommy's. Right. Qërë? Sorry. Nëse ju pëlqejnë challenge-a me top, kena me shku edhe në përfush futbolit e gjithka me boqa si challenge, kryt s'ta shë marrë shumë shpejt një aparat kismet për Zotit. Kom plan, me boj edhe video hajgare, kini me pa, qëfar hajgare kanë me ardhë. Dishka që kom ju pëlqy tonëve. Po gameplay nuk dona me hup. Ato duhet me ditë. Që shë pëtu folë, thuti se në radio. Didn't Jimmy work in the city? Apo na qatë e pistuit? We're fine, trust me. Alright. Let's see what they need. What do you think you're doing? Keep driving. I got a kid, Joe. So do we. But we have room. Hey, keep hey, driving, stop. Tommy. Stop! Ndalu po thot. You can see what I see. Someone else will come along. You should have to. Do është me ndimu. Qërë ton kjo kolone i? Më betëm. Që helikopteri? Që e hangar, a? E hangar? Leni më në njerë që s'u ka po kur zhërë, që. Kuku. Shumë jënë tekër është ta zombi, a? Këtho që tu, këtho. Që e tu ikë. A dhe njerëzit li, vritni. Ikë mërë oqi. Qërë e zezaki, që janë din hiqë. Tu e cka dole. Ikëni. Hecëm! Në sulmun! Ku, që qka të bojë? Qo mori regjo, dil të dhera. Katrur, edhe njerë, edhe njerë, edhe njerë. Del, del. Sa njeri deku ne. Qa ka bot këtë qytet? Ha! Ka dole ej! Tull, ftyre se ej! I'm here, baby. I'm here, come, give me your hand. Tull! Po që kjo muzika s'dje për ndiri një background që më bën të shumë të marë thyra. We're gonna need to run. Rautin, ta është na duhet me ngajt pak. A së përbën ma shpejt me ngajt, ja? Kuku! Kjo të mrujt. Kuku që ku i kom basë e. Kuku që ka ka botë. Ikni njerëz, se ndë kanë me në hongër zombit. Ikni se kena më konë ushqim të mirë për zombi. Ku më shku tash? A dhe këtona oja janë. Këtona po më kalëton se po më shërin rrush. Ikni mora njerëz, ikni mora njerëz që po. Ku? A, më ka dokë se këmë basë. Se on vasta se. Kuku! Manziti! Qëtona! Hade! Hade! Ik! Po! Njera në hongër! Po s'ka dërë, vazhdojmë na me jetë!
Их мосты чарные. Швей. Шпачку, гоу. Чель мамрат дыр. Шаля. Get to the highway. Go, you got Sarah. I cannot run him. Uncle Tommy? I will meet you there. Hurry. Шкала тона, вот. Куку. It's gonna be fine. Ой, он дыр дебас. We're almost there. Что не ей? О, пенди. Куку. Га. И хеки полиции. Он не ди, что с этим людьми твой. My daughter, I think her leg is broken. Stop right there! Налёте. We're not sick. Ну, кена смут посад. И кена до цивильшу. We need to get you to safety and go back for him, okay? Sir, there's a little girl. Посад, что ж не вайзе вогель. Смуй. Yes, sir. Замюти. Somebody, we've just been through hell. We just need... Fruity. Oh no. Sarah. Я мюти чикен. I know, baby, I know. Listen to me, I know this hurts. You're gonna be okay, baby. Stay with me. That's what I got for you. I'll pick you up. I know, baby, I know it hurts. Come on, baby, please. I know, baby, I know. Sarah. Ditch. Baby. Кој на ми бесу, а ми бесу зомбиве, а ми бесу нјерзве. Нјејт. Шум шпејт ко ме доле да пјеса е дит, ќе саји. The Last of Us, jo po menoj video në që du me bu po pjesa e dytë, kjo pjesa e parë është The Last of Us. Ja qojmë fundin gjithë qysh që kjo ke veç introja për me hi në loj. Shumë o loj ka pak, kini me pa edhe vetë me mu bashkë. Shkojmë bashkëm e një herë. Që qëta shtu tu gjupi. 20 vjetë ma vonë. Kuh. I'm coming. Shko kna plak. How was your morning? Çfar grafike kjo nuk ka normale, a? Çfar? Not one? No, I don't want one. Gjithë ka që më ka pëlqyë që shtu që t'loj se edhe zoni kur folin djetë shumë paq. I have some interesting news for you. Where were you, Tess? West End District. Hey, we had a drop to make. We had a drop to make. Well, you wanted to be left alone, remember? So I'll take one guess. The whole deal went south and the client made off with our pills. Is that about right? Deal went off without a hitch. Enough ration cards to last us a couple of months, easy. You want to explain this? Jumped by these two assholes, all right? Yeah, they got a few good hits in, but... Look, I managed. Give me that. Are these assholes still with us? Puthe njëherë, puthe. Puthe se ditë fështira u konë, shtona ditë kanë pasë shumë të kësia me zombi. They don't matter. What matters is that Robert fucking sent them. Our Robert. He knows that we're after him. He figures he's gonna get us first. Këta kanë me besu se po ekziston dika jetë tjetër pas zombi edhe kanë me shku atje një qytet. Flutra, dyqysh, flutra të kaltët, as dyqysh u thyrke. Edhe kanë, ton kohën kanë mundu me shku atje me gjetë. Shërimin, ndokët, shërimin e këtujt, po zdia kanë me gjetë.
ndihni veç atë muzikë. Zdija jeni të ndiju, se nuk po muj deri te kur shkoj, kur e kry qëtë video, atare duhet me ditë, a jeni të ndija jo. Se jëmë të ngjiru me PlayStation 4. Checkpoint still open. Well, you got a few hours left until curfew. We better hurry up. Mëso ma mirë me pa qelu në pak qëto ngjyra qëtu. I qela pak në gjyrat, ma mirë. Qa omonja e një mirë. Graj i shpirë, graj. Bon vlo me ngajtu në ma shpesh, që se më ka pritoj me hec ka dale. Në jetë normale, nuk hec i ka dale. Qëri gjithë kanë banesën. Që du me thunë këtu jo njerëzit që jënë të rethu me asine. Së mu mundën asë zombi me hi, asë këta njerëzit së mu mundën me dollë. E na tash më sheft kena me dollë, pi qëtu i, pi qëti vendit. Po ikë mërë vla. Qëri këta që jënë dyshim për... Si marë e mësire, në marë njerëzit. Nda që mytin, nda që ka dushë. Seems like more people are getting infected. That just means more people are sneaking. Ka po shkojmë tash? Që alojnë të folë ata atje? They fucking lynched him. The entire squad? Yeah, I got us all new papers. The way I heard it, they lined him up in the street and cut him up. Ka po në qëtë zemër. Drive on through. A bon me dalone këtu, unë sikur që i zëtë vjetë kom luft me provoj me zëmbi. What's your business here? Had the day off, visiting a friend. All right, move on through. Thanks. Sa se frita e. Po ma bën lëni sprintu në me lëdë, duhet mi a fu sprint. Hinqëtu. So much for the easy route. Patch yourself up, alright? Shnoshe pak vetën. Të nëllëte edhe rëdë. Me rëni u në përshnoshna se e kom këta... They're gonna close all the checkpoints. Në gjestikin e kom të jakom dërshu pullat. Ta shë rënishin edhe rëdysh, lënishin edhe rënishin i kom... Qëto rëdysh edhe rëtresh, rëdysh edhe lëdysh. I was there. Hey, how's the east tunnel looking? I kësy zo. It's clear. I just used it. No patrols. And where are you off to? Gonna pay Robert a visit? You too. Who else is looking? Tash ku me dit ka dona me qu far vendi për me dolna pi qëti qytetit që është i rrethum me tela edhe qëta ushtarë që s'pëna lojnë me dol pi qëtuj. The truth. I got no idea where he's hiding. Good man. Hey, you stay out of trouble, alright? Military's gonna be out in force soon. Qe e ka bëna e mirë. Qe e komi nati kur së më qonjë që është u qe me ngajt që është duhun e... Ga vla, ga ma shpejt. Marlene looking for Robert? What do you make of that? I don't like it. We better find him before the fireflies do. Fireflies. Unë zdi fireflies. Qëtojnë ata që thash unë e fire blue, që shtash pak pare për me këqyru për qëtë qytet. Ose i thiri njerëzit qashtu. How are we looking over here? It's been quiet. A dhe tash të ti njeri, apo na qelë që derë, dalim edhe. Qëtu e di unë e ka është, se e di e kumë lujtë, qëtu, hatë atë. Ta shtuim qëto, e di unë e ka vështë, e kom lujtë qëto. Joel, give me a hand with this. Hajde, hajde, ngre, qa shtu. I'll take it easy out there.
Take it easy out there, po t'u me dole dhe une. Që ta shpik t'u i... Jena me zombi. Shkushit, sam. Vazë e agregatin, që ashtu. Let's grab our gear. Qa ullë më rëllot dritoh? Our backpacks are still here from last time. Oh. Që kjo më vyfti? Altia. The shots count. Gas maska vyn, çanta vyn edhe hecim ti masakrojm zombit. Press. Aha. Qysh duhet tash me nxirun e? Ha, qysu. Vet një. Çashtu. Boost me up. Po. Ta fus plum, hadë mërë vla. Et. Kontra i kom këto pulla tash. Edhe i kom haru qysh duhen, po më kujtohen me njerë na. A majem tash dorën ti zemër. Come on. Qëm se si më fortiron. Prom, veç e hongra pak mish u trasha se... Që ku jena të dalë e... Qa ashtu shpirë? Ha, zemër e kom qëta, loqë! Be careful. When am I not? Had a trick question? A ka emo këto na? Ain't been out here in a while. Qare, qare një qytet, du me thonë, kur s'ka njerëzit edhe në qytet tanin, mësoj pas njerëzit që shtu që a ishë bo qyteti e. Nga pak. Where's the ladder? It's gotta be around here somewhere. Hajde. Meri së se ti puntori e. Bring it over. Ladder. S'kom nevoj tutoriala, i di ku duhet. Si të kom qysh... Jo, ma! Kape? Që të duhet shveqit, jo aty. Qa ashtu? Hyp tash. Ladies first? Lady, you must be thinking of someone else. Para me ndot tash ku kena me shkuna, qërën i këtu. Këtu tash... S'ko zombi, ha? Down through here. Almost not sure never. Never for Druma. Still got our guns. For his sake, he better. But once we get our merchandise back, it should be easy to unload. Speaking of merchandise, when's that next shipment due? Well, we're meeting Bill next month. Si pomčani će što će ne proći to po Druma. Hold up. Spores. Kë gas mas tash kë. U shukat kjo cika. Where are all these coming from? The place was clear last time. They're coming out of something. Stay alert. Këtu munden me dalë. Që të rekonë shirë me prej. Ha! There's our culprit. Që i kanë dalë kështu, bëllak. Better keep your eyes and ears open. Tu i dalë këpur dhe api trupit. Sa keq. I should be able to fit through here. Oh, shit! You okay? Yeah, damn ceiling's falling apart. Be careful. This way. Hinzama, hinzama, so tut se te stutash. Easy. She's up. Watch it, watch it. Help me. My mask broke. Don't leave me to turn. Mosëm letha mu mu bo. M'fal shpirt, po... Si tu ka prish maskja, duhet me ta marrë, shpirtin duhet me ta marrë. Tre pluma i kom veç. Mos pat kjo shtari pa pluma, a, altia. O, mos ashtë gjithë pluma. Ho, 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 ho.
Këtu i provu unë e këto. Ha, diçka më të ndi. Hold on to fuck. Që ku janë e? Ta marrë shpirtin e. Myte. Myte më së bënë rëzë. Dytë jënë të e hungër e. Shumë mirë kena pastru, ha? Let's head back into the city. A dhe këthejmë të në qytet, po, më në qërësios. Qëta shë në këthejmë qytet, veç ti duesh me më kalzu ku duhet me hypu në. A ku duhet me shku. A bërë edhe pak pluma që me marë. A ka? Ska pluma. Ka dalë e shpirt. Veç më sëmë thuj se rak kja poshtë, ja. E ndala. Ah, some fresh. Fresh air. That's the one thing I love about the outside. Fucking hate the smell of the city. Bën mulla pak shilla. Some of them air fresheners. Hey, they weren't expired, that'd be a good idea. Duheni me ditë nëse ju pëlqen, veç komentoni aty, edhe nëse shohim që ju pëlqen, na vazhdojmë me ditën pjesë, normal. Ojri, i postër qëtu. Së mësova të ashtë dhune me. Dammit, plank fell down. E, jo, ti po bën fore, po është zote më së më fore. Na të ashtë zbulojmë që si ndreqim. Here, pass it to me. Që, qika, kishë na. Së po din që me bu. Cup it's it. A bit heavy. I think I can handle it. All right. Ciao, catch vetun me asine me mbet këtu. A e qite? Nëse të ka dalë e të shpejt se une zdi ka dalë me jetë. Make sure there ain't any soldiers around. It's clear. It's clear. Qa kjo bombe, a? Ja. Gjeth ka jem tu hi edhe une i. Qa e ndalë të qa e derzë, ama. A e di se s'ke mas plu, mas kur zho. Shale. Ku e na shkuaj, ma mire kena mu këthim bazna, ha ha. Ishtinim 4 ceva, 4 pluma në cev, që 4 ceva. Qele dere, nade? Hajde, hajde, qele, qele. Qele dere në shpirë, që s'kem pohë me... Ta është kontrol. Me që me t'ja futë kështu si të qele. Pa! Well, that'll make it more interesting. Good to go. Ade, tha. Hey, Tess, hey, Tess. Hey, pretty lady, how you doing today? I heard you got some Terrence. No, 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 it's a good look. Qëri këta njëzit, këta qën... Okay, can you do that? Dëshim. Që, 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 që. You touch it, you buy it. Qëka do që për e këta e blen? It's been a while. You don't visit us anymore. Hajde, Tess. What was that? None of your damn business.
Ku putem ture. Where do you think you're going? Ku po shkon. Lake, sit back down. Oh, sorry, Tess. Didn't realize you two were together. Go ahead. Who's that? An old headache. Don't ask. Hat stash groj. Ti çu këmbë dogët duhet më shku. Ja. Çfarë unë e kalova, çfarë fore? Unë e kalova tash. U kthim opet. Half hour ago. He went back to the wharf. He's there now. Nga. Look for the light. Këshiri për drita. Ku me gjithë dritat? Ha. Here we go. Kjo është një skin për që më pëlqen ma shumë ti që tu, këshërë një qëta. Our beef isn't with you. We just want Robert. You don't want to do this. Turn the fuck around and leave now. I'm not going anywhere without Robert. Bitch, I will bash your skull unless you turn around and get your dumb ass out of here. Fuck this. Take cover! You ready? Yeah. I'll cover you. Get the angle on them. You're gonna pay for that asshole! Dead, dead. Oh, I'm caught this. Su që i keme ngajt e. Mut. Mu që i keme ngajt. Sa që mbyti. Ate tash. Hetë cip nel. Shumë rejnë mirë qëta. Ada ma dorë mos e bleqë tu. Give me your hand. Çam çam se s'jem viron. There you go. Ku po shkojmë ta shpirt jem. Loçka jem. Vezh as pluma i pasna. A si që shtash këtu zdi njeri, a me luftu me njerëzit, a me luftu me zombi, ej, ku. Guarantee that she and Joel are on their way here right now to get Robert. Jesus. We shouldn't have taken this job. Not our call. Let's spread out and make sure no one's creeping around in here. Move up, move up. Surround it, hurry! Ha, dulina. O, po do morea, ec. Ka dale. Ka dale se, o, dy vet. O. O. Mpilaven. Ec, po shkujem tash. A ta shvesh me pluma. Qumre? Qa shu? Ëtta! Kone re pak pare. Që që? Pluma, pluma. Sa pluma? Duhet mi t'jep unë t'i qe dhe qilëci. Ashtë lëkën e hëtë. Fërt ka ndrej pak para. Let's search the area. Cool.
Njëra mund të ndimim vraveç, dy të në reqona edhe ju masakraj. Full. Ku mërë vla full? Ka po shkojmë tash? Ka vla save qëtu a jo? Dhe qëtu? Aha. Good. Do another once over and then head out. Getting close to curfew. What about Robert? Who's he hauling up? I'm going over this way. You guys, check over there. Hide, hide. That's short, I'm going to leave. Remember. Që që, sa pluma duhet më jep, juve për burë. Dhe një ferë tash mëre, a? Ku, e këmë thë një në përgjysë e. E për tiratë. Ku sa mirë për e një. Ha, që edhe një kësine. Nëllë, nëllë. Që që pluma, pluma. Nëllë. Që ku të kaka e? Që është mërë vla për më kapin qëta pluma? Ngërkljane e. Që që atë u ardhë. Që ku më shef hojni. Së ka din ka jena. Ku. We should have brought more people. They just slow us down. Yeah, you're right. Come on, the docks are this way. Vesh qërona pak. Qërona shpirt jenë. Ku shkohet ashti? Hajde. Wow. Ku erdhëm, a? Po bëhet krejt ma shumë edhe ma shumë. Oho. There's our boy. That cocky son of a bitch. Njën, dy, tri, shumë jën e, shumë jën. Yeah, well, we lost our contacts in the north, contacts in the south. I don't know who's left out there to sell us stuff. Whoa! Miro, miro, pistuj të na. A mund dhe me këshyrë shtu ka janë, që ato na, qaj na vyneve. Qa ashtu, edhe i plume ka me e. A, se kapi. Ku ka pluma mërla? Qëre, qëre, qëre tulla. Ik! Ku tëm të njerëzë e? Qëre, këtu hekër së ka i... Këtë ka dalë e na duhet qëtu. Mos dështojnë.
Çürü ko. Şu banalı... Kto mi var ha? Çürü ko. Kod yer. Ada njako kaçat im bas. Dore kako be. Ku ka mo? Që pluma, pluma, pluma na vin. Qa ashtu. Ka ka shkon tash kjo qo. Kreti vrava. Qfar luftë u kon ekstra. Shumë i kem pasru mirë. Robert must have run in there. Ama qëto? Vish të shërona zemër, vish të shërona pak. Edhe me njere him. Më zhuj, më zhuj. Qa do me bo, kur s'ka pluma mu? Put your gun down. Go fuck yourself. He's running. Pet me njeki, ku... Robert? Robert, kësa e bëthën këtona? This way. Come on, he ran in here. Robert! O, Robert, kësa? We almost got him. Robert! Qa u botash? S'ki kam e iq mamushken. Hello, Robert. Jess, Joel. No hard feelings, right? Not at all. All right. God damn it! Müsse. We missed it. It's Shannon. Look, whatever it is you heard, it ain't true, okay? I just want to say... The guns. You want to tell us where the guns are? Yeah, sure, but it's complicated. Time to leave bar. Just hear me out on this. I got to... S'ka me mu e une e a fus ftyrës do kry. Stop, stop, stop! Stop. Që t'ja si dorën e? Quit your squirming. You were saying? I sold him. Ha, i kum shi. Excuse me. I didn't have much of a choice. I owed someone. You owed us. I'd say you bet on the wrong horse. I just need more time. Give me a week. You know, I might have done that if you hadn't tried to fucking kill me. Come on, it won't Who like has that. Our guns? Kush i ka armë tona? I can't. Smuta. Just give me a couple... Shkoj dora. Who has our guns? It's the Fireflies. I owe the Fireflies. Fireflies. Look. They're basically all dead. We can just go in there, finish them off. We get the guns. What do you say? Come on. Mytën i vllam ose lani njërin me fol për burr. Let's go get them. That is a stupid idea. Çe kjo është ide e mirë. Mytën i vllam njërin. Well now what? We go get our merchandise back. How? I don't know. We explain it to them. Look, let's go find a Firefly. How did the gym just see Firefly? Huh. There you go. Queen Firefly. Queen Firefly. Why are you here? Business. Psenik to business. You're looking so hot. Where's Robert? Kostro Berti. C'è qui chi? I needed him alive. M'ka vyft i gjallë, po thotë. They weren't his to sell. Arm që ti ka epsi në konë të këtina, po jo tanë. Paid for those guns. I kum pagu për që to arë. You want them back? Nësi do në basë, do shmi fitu.
How many cards are we talking about? I don't give a damn about ration cards. I need something smuggled out of the city. You do that, I'll give you your guns back. Then some. Tash na duhet me bo, diçka për medalin, nashta... Well, I hear the military's been wiping you guys out. Right about that. I'll show you the weapons. Search the area. Yes, sir. Ah, Erdogan. What's it gonna be? I wanna see those guns. Follow me. Duhet mi paqë ato armë. We gotta get out of here. Now. Nga. We gotta move. Nga shpejt. We're here. I know a way around this. Come on. Hyp. Nalë, për të më na hypa. Ta më kësha zemër. Ka dole. E cipni ma shpejt, cipni ma shpejt, mësu. Mësu lodhën, hypni. Hyp, hyp. Nuk hyp ke me vra. Qare e qytetin e ku eksplodun. Is that your people? What's left of them? What do you think I'm turning to you guys? This way. Shok. Na që tu qep e krym qëtë video, nëse ju ka pëlqy, like, komente, edhe na vazhdojmë pjesën e dytë. Shihemi.